Faleminderit ju, mbi emrin Ministri Nikola. Arsimi Lindita Nikolli i ftuar në emisionin 5 pyetje nga Babaramo. Foli për situatën në universitete, sidomos për pjesën private duke theksuar se deri në fund të këtij viti do të kemi edhe një raport përfundimtar, i cili do të vlerësojë ato universitete që nuk kanë plotësuar kriteret, të cilat duhet të mbyllen brenda këtij viti. Keni një formim në shkencën më eksakte, keni mbaruar për matematikë. Do doja që të ishit jo të jepit përgjigjet don prej mësuesi letërsi ose historia. Doja përgjigje nga mësuesi matematike. Pyetja ishte. Se mësuesit e matematikës si janë kështu, ju duken mësues të ftohtë pas një lloji lidhje mendimit me. Jo, më duken të drejtë për drejtë dhe po, të saktë. Po do mbyllen të gjitha ato. Keni kontrolluar 59 ta don sa nga ato mbyllen. Matematika është racionale në atë që bën. Në kuptimin e gjetjes, zgjidhjes dhe rrugëve më eficiente, por sigurisht matematika ka dha të ftohtësin për të shkuar tek përgjigja e sakt dhe ajo që i vlen publiku. Ndaj, rëndësishme është ky qëndrim, që pa dyshim, ato universitete që nuk plotësojnë kriteret e licencimit, do të ftohen, që të kenë mundësi, pra varet edhe nga shkalla e rrezikshmërisë, sepse këshu janë standardet në cilat ne po operojmë, pra nëse ka disa prej kritereve, por që nuk cënojnë mbylljen e universitetit, lihet koha e nevojshme për të përmbushur edhe ato kritere, ato që janë në shkallën e rrezikut që ne i kemi përcaktuar së bashku me ekspertët e agjencisë britanike. Ato do kalojnë një lloj provimi në vjeshtë. Ato jo provim në vjeshtë, por do të mbyllen. Nëse në lidhje me maturën shtetërore ministrja deklaroi se mbetës ka patur 33.000 student. Një shifër kjo të jetë e lartë dhe alarmante. Për sa i përket gjithë problemeve. Në fakt dhe sot disa teza bën publike, do në përmes celularit, unë ditë do në e kanë sjellë dhe ne dhe i kemi botuar. Unë ditë të them një gjë, që në këtë matur, në ndryshim nga çka ka ndodhur në gjithë të vitet matur shtetërore, ku kulmin e nxënësve që mbeteshin dhe nuk ja dinin për kaluar provimet e maturës shtetërore ishte 5%. Kjo maturë rezultoi me 33% mbetës.